Disa persona kanë shumë vizion e ambicie, por nga njëherë jeta të hedh poshtë gjitha ëndrat. Por të mos ndalesh së ndjekuri dhe të arrish, duhet shumë punë, guxim, dëshirë e shumë dashuri për jetën. Veterani UÇK-s Xhevdet Smaili, i cili humbi sy gjatë luftës, vazhdoi pas lufte të ndjek ëndrat e tij që priste të realizonte në liri, por duke mos menduar asnjëherë që jeta do ta sprovante me një vështirësi të tillë. Ai përkundër kësaj nuk u ndal asnjëherë duke u bërë në fillim fizioterapeut, pastaj DJ e së fundi me sportin e karates, që si pas ti, këto janë vetëm gjysma të arriturave të ti, që asë njëherë nuk dëndale duke punuar. Si ti këmë humbë në luft, kam qenë 9 muj furnizus, 3 muj deminer, mas luft të këmë pas aktivitetet ndryshme, me profesion jam fizioterapeut, këmë punu një kosi fizioterapeut, këmë punu një kosi DJ, ta shko në fundit që ka 2 vite, merrna me sport, me karate, në disiplinat karate kata. Hera por, në 2020, në kampionat shtetëror të karates, ato ishë hera por që mora pjesë në gore, edhe zuna dhe një por, mora medalje në artë. Edhe, ku mora për gorat ndryshme, ku mora pjesë, ka para 2 jave u kanë ngarë evropiane në Kraci. Xhevdetin këto probleme shëndetësore ja kanë vështirësuar përfundimin e shkollës, por që asë njëherë nuk është zhgënjur dhe asë ka menduar t'i lërë ëndrat në gjysëm. O të është ngisat po më normal që është pak duhet punë ma shumë dhe për kushtim ma shumë ka vështirësi. Po disiplina që e bajnë karate, dhe mund karate kata, ka mundësi me balë, pa në ngjist pa mëri, nuk është problem. Edhe kena rritë mirë, me të ndrejtën, e këmë dashtë karatin, pej moshës të minore, gjithë më ka pëlqy, po realisht, mas liftë, mas këmë mendu që dishka e shku, mas mëj me më morë me karate, nuk këmë posë dhe një hëri për këtë disiplinën karate kata. Thjeshtë këmë nuk karate është që veç me dalë në ringë dhe në sparing, lufta, kur mora vesh që ka dhe pa lufta, me kata, atëherë të një fillova më morë me karate. Të mos shahësh nuk është fare e lehtë, por kur edhe këtë vështirësi e mundin paraqykimet, ajo bëhet edhe më e rëndë. Por sipas Xhevdetit, gjithmonë ka gjetur përkrahje nga njerëzit, por edhe pse shpeshherë kanë qenë të befasuar për të mirë. Po tash ka raste, po kisha më thonë shumica raste janë se njerëzit nuk kanë njohuri. E këto është problemi edhe me nuk mund të besoj që një person me aftësi të kufizuar mundet me pas një profesion apo me kryer një punë, një aktivitet apo diçka. E këtu është problemi, këmë hasë të si probleme shumë edhe që të është sajën konë si këmë punu si fizioterapeut, edhe gjatë kuës si DJ, edhe tash si karatist, të mund për dikan në është në diskutimi duket e pa mundur se besan, të mund nuk ka një ori njerë se nuk është që para gjikujnë apo kanë dishka kështu në rejtja apo dishka ju, po e që përshkak të mungis një orive që për këtë arsia dhe. Xhevdet Smaili, ushtrisë shqiptare, ju ka bashkuar në moshë të re, kur ishte 17 vjeç, ku aty humbi edhe të pamurit.